Fifi dhe Adis Patushi janë përfolur shumë në media kohët e fundit. Së fundmi, Fifi ka shpërndar në rrjetet sociale një foto duke treguar se është bërë nën për herë të parë. Nëpërmjet postimit në Instagram ajo ka zbuluar edhe emrin e përzgjedhur për vogëlushin. Evladi Theomal Patushi ka shkruar ajo duke bashkëngjitur datën e lindjes dhe me sa duket të dy gëzojnë shëndet të plotë.